kishin humbur kontaktet me familjarët, dy turistët belg gjende në Tropoj. Dy turist belg të cilët ishin raportuar të humbur prej disa orësh janë gjendur në Tropoj. Bujtina ku ata qëndronin në Theth kishte ngritur alarmin për dy turist të cilët kishin dalë për të eksploruar zonën, por nuk janë kthyer. Pavarësisht tentativave të banorëve dhe kërkimeve të tyre, ata nuk janë gjendur në pjeshkët e Thethit dhe zonat përreth. Elizabeth Brace dhe Gaspard Henry ishin nisur drejt Valbonës në këmbë prej orësh, nuk kishin dhënë shenja jete. Fatmirësisht, pak minuta më parë, ata kanë njoftuar se kanë bërritur në Tropoj, por kishin humbur rrugën dhe kjo është arsyeja e vonesës.